Në orën 3:54 të mëngjesit të 26 nëntorit 2019, Shqipëria mori një goditje të fort nga një tërmet me magnitud 6.4 i shkallës Richter. Lëkundja me epiqendër Gjirin e Lalzit zgjati 50 sekonda duke bërë që 10 palate, shtëpie e hotele të rafshoheshin. Për pasoj, 51 persona humbën jetën dhe mbi 900 të tjerë u plagosën. Për shumë ditë, situata ishte kaotike. Nën rënojat e objekteve të ndryshme që ndronin trupat e pajet si edhe të atyre që kishin mundur të mbjetonin. Ekipet e emergjencës, policia, zjarfiksit si edhe ekipet të specializuara të mbërritura nga disa vendet e huaja ndërmorën një aksion për të shpëtuar të bllokuarit dhe për të nxjerrë viktimat. Shumë njerëz mbetën nën rënoja për shumë orë, duke luftuar për jetën. Zonat më të goditura nga tërmeti ishin Durrësi, Lezhë dhe Tirana, por numri më i madh i viktimave ishte në Durrës e Thuman. Në këtë pallat në Thuman ndodhi tragjedia më e madhe. Shumë banorë të tij nuk mundën të mbijetonin. Pas kërkimeve maraton, më në fund ekipet nxorën të pajet 22 persona. Edhe në Durrës, frika dhe pasiguria pushtuan qytetin, ndërsa tragjedia më e rëndë ndodhi në familjen Lala në zonën e Ishkënetës. 26 nëntori shënoi ditën e fundit të jetës për 8 antarët e kësaj familje. I mbjetuari vetëm ishte 16-vjeçari Ram Lala, i cili u nxori gjallë pas më shumë se 14 orësh gërmime me duar. Pas tërmetit mira familje mbetën në qiell të hapur, shumë prej tyre u strehuan në çadra dhe hotele, e disa të tjerë shkuan tek të afërmit. Qeveria shqiptare dhe Bashkimi Evropian organizuan konferencën e donatorëve që u finalizua me sigurimin e një shume prej 1 miliard e 150 milion eurosh. Kjo i dha jetë planit më të madh të rindërtimit. Sot pjesa më e madhe atyre që humbën shtëpit janë sistemuar në banesat e reja, individuale ose në apartamente. Në 3-vjetorin e tragjedisë edhe ambasadorja e Bashkimit Evropian në Tiranë Christian Hoffmann deklaroi se ndihma do të vijojë. Today, 3 years later, sot, 3 vjet më vonë, shohim një numër shkollash dhe kopshtesh që janë rindërtuar. Shohim vende historike që janë restauruar dhe po restaurohen tani. Me moton ton të rindërtoj më mirë, tani kemi shkolla që përmbushin standardet europiane dhe vende historike që janë rindërtuar me gjithë shkëlqimin e tyre për të gëzuar në brezat e ardhshëm. Ne do të vazhdojmë programet tona kryesore, Bashkimi Evropian për Kulturën dhe Bashkimi Evropian për Shkollat që të vazhdojmë rindërtimin. Aktualisht, disa nga programet më të mëdha të rindërtimit, si 5 Maj e kombinati në Tiranë, apo Spitala në Durrës, po vijojnë.